Kapitulli 21. Këto sprova të brendshme. Ekziston një lloj caktuar shërbese e ungjillit, e cila është mizore. Ajo nuk ka për qëllim të jetë e tillë. Ajo ka për qëllim që të madhërojë hirin, mirëpo në realitet bën krejt të kundërtën. Ajo e zvogëlon problemin e mëkatit dhe del jashtë qëllimit të Perëndisë. Efekti i saj është i dyfishtë. Së pari, e percepton veprën e hirit si më të vogël nga sa është realisht, dhe së dyti, i lë njerëzit me një ungjill i cili nuk është aq i madh sa të përfshijë të gjithë sferën e nevojave të tyre. Isaia e portretizoi dikur mjerimin e pamjaftueshmërisë së burimeve si një shtrat të shkurtër me një mbulesë tepër të ngushtë. Isaia, kapitulli 28, vargu 20. Recet kjo për një parehati dhe pakënaqësi afatgjatë dhe me mundësinë e një sëmundjeje serioze si qershia mbi tort. Të gjithë ata që e marrin seriozisht këtë shërbesë, rrezikojnë të ekspozohen me një palumturi në sferën frymërore. Përhapja gjerësisht e saj është pengesa kryesore sot për njohjen e Perëndisë dhe për rritje në hir. Shpresa jonë është që të mund të vijmë në ndihmë disa udhëtarëve të kësaj shërbese, duke ekspozuar atë dhe duke u përpjekur që të tregojmë se ku dështon ajo. Çfarë lloj shërbese është kjo? Së pari, duhet të themi se edhe pse mund të duket e trishtueshme, kjo mbetet një shërbesë ungjillore. Baza e saj është pranimi i Biblës si fjala e Perëndisë dhe premtimet e saj si garancia e Perëndisë. Temat e saj të zakonshme janë drejtësimi me anë të besimit përmes kryqit, lindja e re përmes frymës dhe jeta e re në fuqinë e ringjalljes së Krishtit. Synimi i saj është që t'i drejtojë njerëzit drejt rilindjes frymërore dhe prej aty t'i udhëheqë ata në përvojën më të plotë të mundshëm të jetës së ringjalljes. Ajo është në të gjitha kuptimet një shërbesë e ungjillit. Gabimet e saj nuk janë gabimet e atyre, shërbesa e të cilëve devijon nga thelbi i mesazhit ungjillor. Ato janë gabime ndaj të cilave mund të ekspozohet vetëm një shërbesë ungjillore. Është e rëndësishme ta theksojmë këtë që në fillim. Mirëpo, nëse kjo është një shërbesë ungjillore me një doktrinë të shëndosh, atëherë çfarë mund të jetë e gabuar me të? Si mund të ketë diçka të gabuar në të kur mesazhi dhe synimet e saj janë kaq të mbështetura në shkrim? Përgjigjja është se një shërbesë e cila është tërësisht e preokupuar për të vërtetat e ungjillit ende mund të gabojë përmes një zbatimi të pasakt të tyre. Shkrimi është përplot me të vërtetën që shëron shpirtrat, ashtu sikurse farmacia është e mbushur me ilaçe kuruese për problemet fizike. Veçse në të dyja rastet, efektet do të jenë shkatrimtare nëse do të keqpërdoret ajo që me përdorimin e duhur do të sillte shërim. Nëse nuk e lyeni plagën me jod, por e pini atë, efekti do të jetë i kundërt me shërimin. Po kështu, edhe doktrinat e rilindjes dhe të jetës së re mund të zbatohen gabim dhe me rezultate të padëshirueshme. Ndodh pikërisht kjo me rastin në fjalë, sikurse edhe do ta shohim. Doktrinat e zbatuara keq. Lloji i shërbesës për të cilën po flasim
nis duke theksuar gjithmonë në kontekstin ungjillizues ndryshimin që ndodh kur bëhemi të krishterë. Ky ndryshim jo vetëm që do të na sjellë faljen e mëkateve, paqen e ndërgjegjes dhe bashkësinë me Perëndin si Atin ton, por do të nënkuptojë gjithashtu që përmes fuqisë së frymës që banon në ne, do të jemi në gjendje t'i mposhtim mëkatet të cilat na zotëronin dikur dhe kështu drita dhe udhëheqja e Perëndis do të na mundësojnë një rrugdalje përmes vështirësive të drejtimit hyjnor, vetëpërmbushjes, marrëdhënieve personale, dëshirave të zemrës dhe të tjerave si këto, të cilat deri tani na kishin vënë tërësisht përfund. Tani e thënë kështu në terma të përgjithshëm, këto garanci të mëdha janë biblike dhe të vërteta, dhe lavdi Perëndis që janë kështu. Mirëpo, është e mundur që t'i theksojmë ato aq shumë dhe të nënvlerësojmë anën më të vështirë të jetës së krishterë, qortimin e përditshëm, luftën e përhershme me mëkatin dhe Satanin, rrugëtimin e her pas hershëm në errësirë, sa të krijojmë përshtypjen se jeta normale e krishterë është një fushë me lule, sikur punët na vënë vaj gjatë gjithë kohës dhe sikur problemet nuk ekzistojnë më, ose nëse del ndonjë problem, thjesht e ngrem te froni i hirit dhe ai zhduket sa kaq. Kështu i bie të sugjerosh që bota, mishi dhe djalli nuk do të na shqetësojnë më sapo të bëhemi të krishterë, që rrethanat dhe marrëdhëniet tona personale nuk do të jenë më problem për ne dhe as ne vetë nuk do t'i hapim te lashe vetes. Sidoqoftë, këto sugjerime janë mashtruese thjesht sepse janë të rreme. Natyrisht, një përshtypje po aq e njëanshme mund të jepet edhe në drejtimin tjetër. Ju mund ta theksoni kaq shumë aspektin e vështirë të jetës së krishterë dhe ta nënvlerësoni aq shumë aspektin e gëzueshëm, sa të krijoni përshtypjen se jeta e krishterë në pjesën e saj më të madhe është e zymt dhe e dhimbshme. Është feri mbi tokë në pritje të parajsës së ardhshme. Padyshim që një përshtypje e tillë është dhënë her pas here. Padyshim që shërbesa në fjalë është pjesërisht një reagim kundër kësaj. Mirëpo duhet thënë që nga këto dy gabime të kundërta, gabimi i parë është më i keq. Ashtu sikurse shpresat e rreme janë një ligësi më e madhe se frikrat e rreme. Në mëshirën e Perëndis, gabimi i dytë thjesht do të na sjellë surprizën e këndshme që të krishterët pas kanë edhe gëzime, siç kanë edhe trishtime. Mirëpo, gabimi i parë, ai që e koncepton jetën e krishterë si një fushë me lule, herët avon do të çojë në një zhgënjim të hidhur. Vlerësimi ynë është që kjo lloj shërbese, me dëshirën për t'i apeluar bindshëm ndjenjave melankolike njerëzore, i lejon vetes që të premtojë më shumë se sa Perëndia ka marrë përsipër të kryej në këtë botë. Ne e konsiderojmë këtë si tiparin e parë që e cilëson atë si mizore. Ajo i blen rezultatet me shpresa boshe. Sigurisht që mizoria nuk është për shkak të keqdashjes. Përkundrazi, kjo mizori nxitet prej mirësisë së papërgjegjshme. Dëshira e predikuesit është që t'i fitojë dëgjuesit e tij për Krishtin. Prandaj, ai e paraqet jetën e krishterë si magjepsëse, pa shqetësime dhe sa më të lumtur që të mundet, në mënyrë që t'i josh ata. Mirëpo, mungesa e një motivi dashakeqës dhe prania e një motivi dashamirës nuk e zvogëlojnë as pak dëmin që sjell egzagjerimi i jetës së krishterë. Sepse ajo që ndodh dhe shërbestarët e dinë shumë mirë këtë,
është pikërisht kjo. Ndërkohë që dëgjuesit kokfort i marrin me rezerva premtimet e predikuesit, disa kërkues serioz i besojnë plotësisht atij. Mbi këtë bazë, ata konvertohen, përjetojnë lindjen e re dhe përparojnë në jetën e tyre të re me siguri të hareshme që tani i kanë lënë pas tyre të gjitha shqetësimet mendore dhe emocionale. Mirëpo, më pas, ata zbulojnë që nuk ndodh pikërisht kështu. Problemet e vjetra me temperamentin, marrëdhëniet personale, dëshirat emocionale dhe tundimet e bezdisshme janë ende aty, madje ndonjëherë akoma më intensive. Perëndia nuk i bën rrethanat e tyre më të lehta. Përkundrazi, ndodh krejt e kundërta. Sërish shfaqet pakënaqësia me gruan, me burrin, me prindrit, me familjen e gruas, me fëmijët, me kolegët ose me fëmijët. Tundimet dhe zakonet e këqija, të cilat konvertimi i tyre dukej se i kishte dëbuar përgjithmonë, shfaqen sërish, teksa dallga e parë e gëzimit i mbuloi në javët e para të përvojës së tyre të krishterë. Ata me të vërtet ndjen që të gjitha problemet e tyre ishin zgjidhur vetë, mirë po tani, ata shohin që nuk po ndodh kështu dhe premtimi për një jetë pa telashe nuk është realizuar. Gjërat të cilat i vinin poshtë përpara se të bëheshin të krishterë, tani rrezikojnë që t'i mposhtin sërish. Çfarë duhet të mendojnë ata tani? E vërteta këtu është që Perëndia, për të cilin është thënë, ai do të kullos kopen e tij si një bari, do t'i mbledh qengjat me krahun e tij. Isaia kapitulli 40 vargu 11, është shumë i butë me të krishterët e rinj, ashtu si janë edhe nënat me foshnjat e tyre. Shpesh, fillimi i shtegtimit të tyre në besimin e krishterë karakterizohet nga një gëzim i madh emocional, nga provani të spikatura, nga përgjigjet e mrekullueshme të lutjeve dhe nga frytshmëria e menjëhershme në aktivitetet e tyre të para ungjillizuese. Kjo është mënyra se si Perëndia i inkurajon dhe i themelon ata në jetë. Mirëpo, teksa ata forcohen akoma më shumë dhe janë në gjendje të përballojnë më tepër, ai i përfshin në një edukim më të vështirë. Përmes trysnisë së ndikimeve të kundërta dhe shkurajuese, ai i përball ata me aq sprova sa janë në gjendje të durojnë. As më shumë, shih premtimin tek 1 Korintasve kapitulli 10 vargu 31 dhe as më pak, shih paralajmërimin tek Veprat e Apostujve kapitulli 14 vargu 22. Kjo është mënyra se si ai e formon karakterin ton, e forcon besimin ton dhe na përgatit që të ndihmojmë të tjerët. Në këtë mënyrë, ai na qartëson ndjesinë ton për atë që duhet të konsiderohet si vlerë. Kështu, ai e përlëvdon vetveten në jetën ton, duke e përsosur fuqinë e tij në dobësinë ton. Prandaj, nuk ka asgjë të panatyrshme në shtimin e tundimeve, konflikteve dhe trysnive ndërsa i krishteri përparon në rrugëtimin e tij me Perëndin. Në të vërtetë, diçka do të ishte e gabuar në ne nëse nuk do të ndodhte kështu. Mirëpo i krishteri, të cilit i është thënë që jeta normale e krishterë nuk ka sprova dhe vështirësi, me shtimin e përvojave të paaftësisë dhe papërsosurisë në jetën e tij, mund të dalë vetëm në përfundimin se ai ka devijuar nga shtegu normal. Ai thotë, diçka ka shkuar keq dhe nuk po funksionon më. Pyetja e tij do të jetë, çfarë mund të bëj që gjërat të funksionojnë sërish? Kurat e gabuara. Tani shfaqet tipari i dytë mizor i shërbesës për të cilën po flasim.
pasi ka krijuar një skllavëri, sepse e tillë është, duke i udhëhequr të krishterët e rinj që t'i konsiderojnë të gjitha përvojat e tyre zhgënjyese dhe përshtjelluese si shenja të një krishtërimi me standard të dobët, kjo shërbes ofron tani një skllavëri akoma më të madhe përmes prangave të një kure me anë të së cilës propozon që t'i shfaros këto përvoja. Ajo këmbëngul në diagnostikimin e stërmundimit, të cilën e barazon me mposhtjen si një shkarje prej besimit të shkaktuar nga dështimi për ta ruajtur përkushtimin dhe besimin. Ajo sugjeron se njeriu i sapo kthyer në besim, fillimisht ishte dorëzuar plotësisht ndaj shpëtimtarit të tij të ri dhe ky ishte shkaku i gëzimit të tij. Mirëpo që prej asaj kohe, ai ka humbur interesin, ose është treguar i shkujdesur, ose ka kompromentuar në një farë mënyre bindjen e tij, ose ka rreshtur së vendosuri vazhdimisht besimin e tij në Zotin Jezus, dhe kjo është arsyeja pse ai po kalon tani një përvojë të tillë. Prandaj, kura për të është që të gjej, të rrëfej dhe të braktis dezertimin e tij, t'ja dedikoj sërish veten Krishtit dhe ta ruaj atë çdo ditë, të mësoj zakonin që kur të vinë problemet dhe tundimet, t'ja dorëzoj ato Krishtit në mënyrë që ai të merret me to. Nëse e bën këtë, pohojnë ata, do ta gjej sërish vetveten në maj të malit, si në kuptimin teologjik, ashtu edhe në atë metaforik. Është e vërtet që nëse të krishterët tregohen të pakujdesshëm ndaj Perëndisë dhe rrshqasin sërish në udhët e vjetra të mëkatit të qëllimshëm, gëzimi dhe prehja e brendshme e zemrës së tyre pakësohet dhe pakënaqësia e shpirtit i karakterizon gjithnjë e më tepër. Ata që janë të vdekur për mëkatin, me anë të bashkimit të tyre me Krishtin, Romakve, kapitulli 6, vargu 1, do me thënë e kanë shporur atë si parim sundues në jetën e tyre, nuk mund të gjejnë tek mëkati atë kënaqësinë e kufizuar që kishin përpara se të rilindnin. Ata gjithashtu nuk mund të kënaqen më me udhët e gabuara pa e rrezikuar shijimin e favorit të Perëndisë. Perëndia sigurohet që kështu do të ndodhë. Për shkak të paudhësisë së lakmisë së tij, u zemërova dhe e godita, u fsheha, u zemërova, por ai u largua. Isaia, kapitulli 57, vargu 17. Kjo është mënyra se si Perëndia reagon kur fëmijët e tij u kthehen udhëve të gabuara. Besshkelurit e parigjeneruar shpesh janë shpirtra të hareshëm, ndërsa të krishterët që shkasin prej besimit janë gjithmonë shpirtra të mjeruar. Ndaj, nëse je duke pyetur veten, ku është bekimi që shijoja kur në fillim Zotin e njoha? Sigurisht që para se të shkosh më tutje, duhet të pyesësh nëse ka pasur mëkate të caktuara dhe të vullnetshme. Mëkate të cilat ty të zemëruan dhe nga gjiri im ty të larguan. Nëse është kështu, atëherë të paktën në parim, kura e përshkruar më sipër është ajo e duhur. Mirë po, mund të mos jetë kështu, dhe herët avon do të vi koha kur nuk do të jetë kështu për çdo të krishter. Herët ose vonë, e vërteta do të jetë që Perëndia po e ushtron fëmijën e tij të përkushtuar, në udhët e perëndishmërisë së një të rrituri, ashtu sikurse e stërviti Jobin, disa nga psalmistët dhe ata të cilëve ju drejtua letra e hebrejve, duke i ekspozuar ndaj sulmeve akoma më të forta të botës, mishit dhe djallit, në mënyrë që fuqitë e tyre të qendresës të mund të shtohen dhe karakteri i tyre si populli i Perëndisë të forcohet akoma më shumë.
sikurse e tham edhe më sipër, të gjithë fëmijët e Perëndis kalojnë përmes këtij trajtimi. Kjo është pjesë e disiplinës së Zotit. Hebrejve, kapitulli 12, vargu 5, tekst ky që i bën Jehon Jobit, kapitulli 5, vargu 17 dhe fjalët e urta, kapitulli 3, vargu 11, në të cilën a i bën pjesëmarrës secilin prej fëmijëve që i do. Nëse po i ndodh kështu të krishterit të pështjelluar, atëherë kura e propozuar do të jetë shkatërimtare. Por çfarë bën ajo? Ajo i dënon të krishterët e përkushtuar në një jetë përpjekjesh të vazhdueshme për të gjurmuar çdo ditë dështime të paqëna me shenjtërinë e tyre, me besimin se nëse ja arrijnë të gjejnë disa dështime të tilla, të cilat mund t'i rrëfejnë dhe t'i braktisin, ata mund t'a rifitojnë përvojën e foshnjërisë frymërore, ndërkohë që Perëndia dëshiron që ata ta lënë pas foshnjërinë. Kështu kjo përpjekje jo vetëm që prodhon zmbrapsje frymërore dhe një situatë jo reale, por gjithashtu i vë ata në kundërshtim me Perëndinë e tyre, i cili e ka larguar prej tyre vezullimin e shkujdesur të fëmijërisë frymërore, me argëtimet e saj të mëdha dhe pasivitetin e kënaqshëm, pikërisht me qëllim që ai të mund t'i udhëheqë në përjetimin e një njeriu të rritur dhe të pjekur. Prindrit toksor kënaqen me foshnjat e tyre, por më e pakta që mund të themi është se ata do të ndihen keq nëse fëmijët e tyre të rritur duan të jenë sërish foshnja. Ndaj hezitojnë që t'i lejojnë ata t'u kthehen udhëve të tyre fëminore. Pikërisht, kështu është edhe me Atin ton qiellor. Ai dëshiron që ne të rritemi në Krishtin dhe të mos mbetemi foshnja. Mirëpo, mësimi për të cilin po flasim tani na bën të shkojmë kundër Perëndisë në këtë pikë, pasi na e paraqet kthimin në foshnjëri si të mirën ton supreme. Po e themi sërish, kjo është mizori, ashtu siç ishte mizori edhe zakoni i lashtë kinez, që u lidhte këmbët vajzave që ato të mbeteshin gjithmonë të shformuara, dhe nuk ka të bëj fare nëse motivimi, si në të parën ashtu edhe në të dytën, ishte dashamirësia. Pasoja më e vogël e pranimit të kurës së propozuar do të ishte ndërprerja e zhvillimit frymëror, shfaqja e një soji ungjillori të rritur, por me tipare fëminore, buzagaz, i papërgjegjshëm dhe egocentrik. Pasoja më e keqe, mes besimtarëve të sinqert dhe të ndershëm, do të ishte zymtësia në analizimin e vetvetes, histeria, shkatërimi mendor dhe humbja e besimit, të paktën në formën e tij ungjillore. Kur e largon vështrimin nga hiri. Çfarë nuk shkon kryesisht me këtë mësim? Ai mund të kritikohet nga shumë këndvështrime. Ky mësim nuk arrin ta perceptoj mësimin e dhjatës së re mbi shenjtërimin dhe luftën frymërore në të cilën është i përfshirë i krishteri. Ai nuk kupton domethënien e rritjes në hir. Ai nuk kupton se si funksionon mëkati që banon brenda nesh. E ngatëron jetën e krishter mbi tokë me atë në qiell. E percepton gabim psikologjinë e bindjes së krishter, veprimtarinë e nxitur nga fryma, jo pasivitetin e nxitur nga fryma. Mirëpo, kritika kryesore sigurisht që duhet të jetë shpërqendrimi që ai sjell nga metoda dhe qëllimi i hirit. Le të përpiqemi që ta shpjegojmë këtë. Çfarë është hiri? Në dhjatën e re, hir do të thotë dashuria e Perëndisë në veprim ndaj njerëzve që meritonin krejtësisht të kundërtën e dashurisë. Hir do të thotë që Perëndia e kthen botën përmbys
për t'i shpëtuar mëkatarët tërësisht të paaft, për të shpëtuar vetveten. Hir do të thotë që Perëndia dërgon birin e tij në ferr mbi kryq, në mënyrë që ne fajtorët të mund të pajtohemi me Perëndin dhe të pranohemi në qiell, sepse atë që nuk njihte mëkat e bëri mëkat për ne, që ne të bëhemi drejtësia e Perëndisë në të. 2 Korintasve, kapitulli 5, vargu 21. Dhjata e re flet për një vullnet të hirit dhe për një vepër të hirit. I pari është plani i përjetshëm i Perëndisë për të shpëtuar. E dyta është vepra e Perëndisë në ju. Filipianëve, kapitulli 1, vargu 6. Përmes së cilës ai ju thërret në bashkësi të gjallë me Krishtin. 1 Korintasve, kapitulli 1, vargu 9. Ju ringjall nga vdekja në jetë. Efesianëve, kapitulli 2, vargjet 1 deri në 6. Ju vulos si të tijin me anë të dhuratës së frymës së tij. Efesianëve, kapitulli 1, vargjet 13 dhe 14. Ju transformon në shëmbëllimin e Krishtit. 2 Korintasve, kapitulli 3, vargu 18 dhe së fundmi do ta ringjall trupin tuaj në lavdi. Romakëve, kapitulli 8, vargu 30, 1 Korintasve, kapitulli 15, vargjet 47 deri në 54. Mes akademikëve protestant të disa vite më parë, ishte zakon që hiri të përkufizohej si qëndrimi i dashamirës i Perëndisë, veçmas prej veprës së tij dashamirëse. Mirëpo ky dallim nuk gjen mbështetje në shkrim. Shihni për shembull tek 1 Korintasve kapitulli 15 vargu 10. Por me anë të hirit të Perëndisë jam ai që jam, dhe hiri i tij ndaj meje nuk qej kot. Madje jam munduar më shumë se gjithë të tjerët, jo unë, por hiri i Perëndisë me mua. Fjala hir, në mënyrë të qartë, përshkruan veprën e dashur të Perëndisë në palin, përmes së cilës ai e bëri së pari një të krishterë dhe më pas një shërbestar. Cili është qëllimi i hirit? Së pari, që të ripërtërijë marrëdhënien tonë me Perëndin. Kur Perëndia hedh themelin e kësaj marrëdhënieje të ripërtërirë, duke na i falur mëkatet ndërkohë që ne besojmë në birin e tij, ai e bën këtë me qëllim që tani e tutje të mund të jetojmë në përbashkësi me të. Vepra e tij në ripërtëritjen e natyrës sonë ka për qëllim që të na aftësojë dhe përfundimisht të na udhëheq në ushtrimin e dashurisë, besimit, kënaqësisë, shpresës dhe bindjes ndaj Perëndisë. Këto janë veprime të cilat, nga këndvështrimi ynë, përbëjnë realitetin e përbashkësisë me Perëndin, i cili po na e bën vazhdimisht të njohur veten e tij. Ky është synimi i gjithë veprës së hirit. Një njohje akoma më e thellë e Perëndisë dhe një përbashkësi akoma më e ngushtë me të. Hiri është mjeti përmes së cilit Perëndia na tërheq ne mëkatarët, gjithnjë e më pranë tij. Si e zbaton Perëndia përmes hirit këtë qëllim? Jo duke na izoluar nga sulmet e botës, mishit dhe djallit, as duke na mbrojtur nga rrethanat e vështira dhe zhgënjyese, dhe as duke na ruajtur nga telashet e krijuara nga temperamenti dhe psikologjia jonë. Përkundrazi, ai e zbaton këtë qëllim duke na ekspozuar ndaj të gjitha sa më sipër, në mënyrë që të na mbush me ndjesinë e paaftësisë sonë dhe të na shtyjë që të mbështetemi gjithnjë e më tepër tek ai. Nga këndvështrimi ynë, kjo është arsyeja përfundimtare sepse Perëndia e mbush jetën tonë me probleme dhe ndërlikime të shumëllojshme, që të sigurojë
që ne do të mësojmë të mbahemi fort tek ai. Arsyeja pse Bibla përsërit her pas here që Perëndia është një shkëmb i fortë, një mburojë e patundur, një strehë e sigurt dhe ndihmë për të dobtin, është se vetë Perëndia vazhdimisht na vë në dukje dobësinë tonë, atë mendore dhe morale, dhe që ne të mos guxojmë që t'i zëm bes vetes si për ta gjetur, ashtu edhe për ta ndjekur udhën e duhur. Kur ne ecim përgjatë një rruge të hapur dhe ndihemi mirë, nëse dikush na kap për krahu për të na ndihmuar, ka shumë të ngjarë që ta largojmë sa më shpejt. Por kur na zë errësira maleve, me stuhinë që po afrohet dhe me forcat që po na lën, dhe dikush na mban për krahu për të na ndihmuar, do të mbështeteshim tek ai plot mirënjohje. Perëndia dëshiron që të krijojë në ne ndjesinë se kjo jetë është e vështirë dhe e ndërlikuar, në mënyrë që të mësojmë të mbështetemi me mirënjohje tek ai. Prandaj, ai ndërmerr hapa për të na larguar nga besimi te vetja dhe për të vendosur besimin tek ai. E gjitha kjo e përmbledhur në shprehjen biblike klasike të sekretit të jetës së përditshme, që thot: prit në Zotin. Perëndia që ripërtërin. Kjo e vërtet gjen shumë zbatime. Një nga zbatimet më të spikatura është që Perëndia i përdor faktikisht mëkatet dhe gabimet tona për këtë qëllim. Ai e përdor shumë shpesh disiplinën edukuese të dështimeve dhe gabimeve. Është mbreslënse të shohësh se sa shumë hapësirë i kushton Bibla gabimeve të njerëzve të perëndishëm dhe disiplinimit që Perëndia u jep atyre. Abrahami, të cilit ju premtua një birë, por u la të priste, humb durimin, gabon duke menduar se mund ta nxjerrë vetë fatin, dhe kështu lindi Ismaelin, dhe u la të priste edhe 13 vite të tjera, përpara se Perëndia t'i fliste sërish. Zanafilla nga kapitulli 16 vargu 16 te kapitulli 17 vargu 1. Mojsiu gabon duke u përpjekur ta shpëtoj popullin e tij me vepra vetgjyqësie, duke bërë të fortin, duke vrarë një egjiptian, duke këmbgulur që të zgjidh problemet private të izraelitëve dhe dëbohet për disa dekada në thellësitë e shkretëtirës për t'ia ulur mendjemadhsinë. Davidi bën shumë gabime, duke joshur Bathshebën dhe duke kopsitur vrasjen e Uriahut, duke shpërfillur familjen e tij, duke numëruar popullsinë për mburje, dhe në secilin rast ai u disiplinua hidhur. Jona gabon kur i shmanget thirrjes së Perëndisë dhe përfundoi brenda barkut të një peshku të madh. Mund të vazhdojmë me shekuj të tjerë, mirë po pika për t'u theksuar është që gabimi njerëzor dhe mospëlqimi i menjëhershëm hyjnor nuk ishin kurrësi fundi i historisë së tyre. Abrahami mësoi të priste për kohën e Perëndisë. Mojsiu shpëtoi nga siguria e tepërt tek vetja e tij, në fakt, pasiguria e tij e mëvonshme do të ishte pothuajse e mëkatshme. Shih Eksodi kapitulli 4, vargjet 10 deri në 14. Davidi gjeti pendim pas çdo rrëzimi të tij dhe në fund ishte më afër Perëndisë nga sa ishte në fillim. Jona u lut nga barku i peshkut dhe jetoi për ta përmbushur misionin e tij në Ninive. Perëndia mund të sjellë të mirën edhe nga marrëzia jon ekstreme. Perëndia mund t'i përtërijë vitet që u shkatërruan nga karkaleci. Thonë se kush nuk gabon, nuk arrin asgjë. Sigurisht që këta njerëz gabuan, por Perëndia i mësoi
që përmes gabimeve të tyre ta njihnin hirin e tij dhe të mbaheshin pas tij, në mënyrë që ndryshe nuk do të kishte ndodhur kurrë. A ju lë shqetësimi juaj një ndjesi dështimi, ideja se keni bërë një gabim të shëmtuar? Kthehuni tek Perëndia. Hiri i tij i ripërtëritës po ju pret. Mungesa e realitetit në fe është mallkim. Dhe në këtë kapitull kemi sfiduar pikërisht këtë lloj mallkimi të mungesës së realitetit. Mungesa e realitetit në lidhje me Perëndin është sëmundja nga e cila po lëngon një pjesë e madhe e krishtërimit modern. Ne kemi nevojë që Perëndia të na bëjë realist në lidhje me veten tonë dhe me veten e tij. Ndoshta, në himnin e famshëm të John Newton ka një fjalë për ne, e cila përshkruan kalimin e tij në atë lloj realizmi që jemi përpjekur të përcjellim. Të më rris, ju luta Zotit tim, në besim, në hir dhe dashuri. Të njoh më shumë të tijin shpëtim, të kërkoj me zell ftyrën e tij. Vetë më mësoj, kështu të lutem, dhe vetë shpërgjigjur besoj. Por ishte në një mënyrë të tillë që gati në dëshpërim më çoj. Shpresa në një orë hir plot, kërkesën time ta plotësoj, dhe me dashurinë e tij të fortë të më pastroj e të më qetësoj. Por ai më bëri të përjetoj ligësitë fshehura në shpirtin tim dhe fuqitë e ferit lejoj në çdo pjesë të sulmonin me zemrim. Madje me dorën e tij vetë përshkallëzoi mjerimin tim. Prishi planet e mia krejt, zemrën ma përuli në trishtim. Zot, pse kështu? Dridhur thirra. Krimbin tënd do ta bësh të vdes? Kështu i përgjigjem, Zoti tha, lutjes për hir, besim dhe shpresë. Këto prova të zemrës unë përdor, të të çliroj nga çdo krenari dhe të thyej gëzimin tënd toksor, që në mua të gjesh çdo plotësi.